duke shkruajtur kushtetutët në tovolinat e tyre, për të cilën i garantoj se do të mbajnë përgjegjësinë më të rëndë një lloj si Edi Rama në parlament. Asnjë kurrë nuk pranojmë partia kushtetueshmërisë dhe shtetit ligjor që njeri të shkruaj kushtetut sipas porosive të bëhet xhelati kushtetutës sipas porosive të një njeriu që s'ka ligjas moral. Pra, del qartë se e vetmja shkelje ligjore, e them dhe njëherë, është e atij që me tre mercenarë bën një puç kushtetues kundër rendit kushtetues të vendit dhe mendon se kushtetuta si një tefter i tij mund të përdoret për deputet e Partisë Socialiste, kurse për armiqt e popullit ajo nuk ka vlerë. Ai dhe ata të cilët kanë bërë këtë do përgjigjen gjermëni për aktin e tyre antikushtetues. Faleminderit. Marrim pyetjet. Sa i çështjes se me të drejtë në seancën e parë ju personalisht shtruat problemin donit sqarime për urbaplanin. Nuk kisha me vete në atë ditë, pasi i sigurova e konsiderova të domosdoshme që t'jenë pjesë e gjyqit të shekullit kundër një njeriu që s'njeh ligjas kushtetut përveç pushtetit, vjedhje dhe abuzimit të tij. Zoti Berisha i sa mizyraj nga Ora News. Ju thoni që Zoti Rama pas ka ndruar destinacionin kur ai ka qenë kryetari i bashkisë në kundërshtim me ligjin. Po. Por sot lind pyetja, a kishte Sali Berisha fuqi në atë kohë dhe qeveria e tij për të marrë masa dhe për ta ngritur këtë shqetësim në organet e drejtësisë së asaj kohe, sepse del qartë, sipas jush, që Zoti Rama pas ka kryer një shkelje nën hundën tuaj, pra të qeverisë së Partisë Demokratike. Dhe ju nuk keni bërë asnjë gjë për këtë shkelje? Ja, s'është ashtu. Unë, për t'i vu fre Edi Ramës, bëra dekret, shfrytëzova të drejtën kushtetuese të aktit normativ, se ligji urbanistik nuk kishte hapësirë. Dhe pasi filloi të ndërtonte si trashëgimi të vetën bërdungullën tek Vjon bashkëbisedimi me gazetarët nga ana e Ish-kryeministrit, tashmë është fjala e zotit Stoltenberg në këtë konferencë të përbashkët. But we don't see any direct imminent military threat against any country. Nuk po shohim dialog. Duhet jemi të vetëdijshëm që in some countries in this region, but at the same time I think it's also to understand and to recognize the strength and the importance of NATO. Duhet të shtojmë mbrojtjen dhe forcën në kufi. For many years we now also have several NATO allies represented here. In this meeting. In Kosovo, we have already increased our presence with around 1,000 extra troops, also with some heavier armor. Ne në Kosovë kemi gjithë përfaqësuesit tonë, kemi shtuar edhe trupa ekstra. We are of course vigilant. We are closely monitoring the situation. Patjetër që ne po e monitorojmë nga afër gjithë situatën dhe të bëjmë çfarëdo që është e mundur për të mbrojtur sigurinë. Ne do shohim se si ta ndihmojmë rajonin dhe shohim se si fqinjet pra duhet të jenë të sigurt. Dhe na duhet të bashkëpunojmë me të gjithë liderët e rajonit. Dhe të ndajmë
edhe ndihmën tona. better common understanding of the way forward. The Western Balkans are core business for NATO. Ballkanit We have Perëndimor allies and partners in the region. janë të rëndësishme për NATO-n. We have presence here, and we have a responsibility to help to ensure peace and prosperity. Ne do sigurojmë pra mbrojtje nga ajri, nga toka dhe do mbajmë përgjegjësi. Yes, of course, I will look into the proposal from Prime Minister Edi Rama, supported also by President from Croatia. That of course, what we should look into is whether we should meet on a more regular basis. I dëgjuam patjetër edhe sugjerimet e kryeministrit Edi Rama dhe presidentit Kroacisë se çfarë ndoshta mund të bëjmë edhe më mirë. Od strane hrvatskih medija mogu vam samo reći da je u okviru hrvatskog Pra, ishte kjo fjala e zotit Stoltenberg në këtë konferencë të përbashkët ku vu teksti tek raporti që ka Kosova me Serbinë, por po ashtu edhe për mbrojtjen që duhet bëhet. Crucial, and the President of the government as de facto Chancellor. Thank you very much. The second question is from Katerina Mishkovska. You may take the floor. Janë gazetarët që tashmë do drejtojnë dhe pyetje. Presojmë që të ketë pak përkthim në gjuhën angleze për të kuptuar. We've heard some security assessments that were shared by the Secretary General and the other Prime Ministers. I'm interested to know what is the security situation in Macedonia. Have you spoken about any specific solutions regarding our security situation, bearing in mind the fact that Kosovo and Serbia are next to us and we are in the pre-election period and this rhetorics Kosova dhe Serbia janë pranë nesh dhe në një farë mënyre disa pjesë mund të ndikojnë edhe në Maqedoninë e Veriut. Faleminderit për pyetjen. First of all, just like the Secretary General said, and I shared during the press conference yesterday that we held together with Stoltenberg, the security situation in our country is stable. Është e qëndrueshme në vendin tonë dhe i dikimet që mund të vinë për shkak të situatës mes Kosovës dhe Serbisë, por I haven't done as a president of the government of a NATO member state. We've been there for 3 years now, and ne kemi qenë këtu për 3 vite dhe unë e di mirë gjendjen e qeverisë. The level of information that the security services of our country that are part of the security services of NATO për nivelet e sigurisë nga ana e NATO-s dhe çfarë ka ndarë me ne services from the NATO member states, where we have the most developed countries in the world with the most developed security mechanisms as to individuals, groups and organizations. Ne kemi bashkëpunuar me grupe individuale dhe me organizata për të zhvilluar ritmet e sigurisë. NATO member state from the region, including our country, is at the level that is inconceivable for those that are not introduced into detail into these issues. So it is about information and intelligence that is extremely detailed, extremely timely, extremely systematic and detailed, which means that the prevention system, the joint operation system with the central office of NATO in Brussels through our representative mission, but also the direct cooperation with the NATO member states is immaculate. Bashkuar ndihma që na kanë dhënë përfaqësues të jashtëm me NATO-s, por edhe vetë puna jon e strukturave të brendshme të shtetit që asnjë shtet in the largest security alliance in the world. Thank you. Që është në fakt edhe pjesë e NATO-s nuk mund të rrezikojë sigurinë. Good day, Prime Minister Rama. Tashmë është pyetja për kryeministrin Edi Rama.
në situatën në cilën ndodhet Kosova, return the security issue to the Western Balkans. What will happen for you specifically, especially after the information you shared? Veçanërisht për ju, çfarë do të thotë to the fact that Albania is a NATO member state? Will Albania request from the other NATO ju jeni antar në NATO dhe e suportoni Kosovo both in NATO Kosovën, and EU, although Hungary and Spain seem to be skeptical. por dim që vendet si Spanja dhe Hungaria janë skeptike. Unë e di këtë, kam dar informacion lidhur me pozitën tonë sa i përket kësaj çështje sensitive që NATO-ja të jetë më e angazhuar, vjen përkthimi nga zoti Rama, për të siguruar kufirin mes Serbisë dhe Kosovës, i cili është burim i shumë të këqijave dhe prej cilit penetrojnë edhe individ, grupe, forca që synojnë të destabilizojnë Kosovën. Nga ana tjetër është e padiskutueshme dhe më kot besoj sekretari i përgjithshëm e nënvizoi, pavarësisht se nuk është një instrument drejt për drejt i NATO-s, por është një instrument i Bashkimit Evropian që e vetmja rrugë për të trajtuar të gjitha problemet që duhen zgjidhur drejt paqes përfundimtare mes Serbisë dhe Kosovës është rruga e dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Dhe në këtë pikë besoj që jo vetëm gjithë jemi dakord, por kemi edhe, siç e dëgjuat, një dëshirë tani më të përbashkët këtu që formati i ardhshëm i këtij takimi të parë të kësaj natyre të zhvillohet me praninë edhe të vendeve tjera të Ballkanit Perëndimor që nuk janë antarët NATO-s, por që me NATO-n kanë marrëveshje të niveleve të ndryshme të partneritetit. Kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme, ashtu sikundër nuk duhet harruar për asnjë moment se paqja që kemi në këtë rajon është jashtëzakonisht e çmuar edhe pse ka bërësinë e vet dhe forcimi i paqes është një objektiv strategjik i të gjithëve dhe duhet jetë i tillë patjetër në çdo hap dhe për të gjitha arsyet, aq më tepër në një botë jo shumë larg nesh që është përfshirë në luftra, se tani mos kemi vetëm një luftë në dyert e Europës në Ukrainë, po kemi dhe një luftë tjetër në vijimin e konfliktit mes Izraelit dhe Hamasit, dhe mos harrojmë që jemi një rajon jo vetëm multietnik, por dhe multifetar, dhe ndikimet negative të atij konflikti nuk janë të përjashtuara nga rajoni ynë. Prandaj këtu në rajonin tonë ne të gjithë së bashku duhet të bëjmë gjithçka është e mundur për të mos bërë asnjë hap mbrapa, se vim nga një e shkuar jo shumë e largët me shumë gjak, me shumë plag, me shumë dhimbje dhe asnjëherë s'kemi qenë më mirë se sa sot. Por natyrisht nesër duhet jemi shumë më mirë se sot nëse s'duam që e nesërmja të jetë e djeshmja. Dhe natyrisht për pyetjen e dytë, ne jemi të bindur që Kosova duhet të përshpejtojë duhet të ndihmohet që përshpejtojë integrimin e saj në NATO. Dua ta falenderoj presidentin e Kroacisë, i cili në mënyrë të përsëritur i ka bërë jahon
këtij opinioni në të gjitha tryezat e NATO-s dhe pa diskutim që unë ndaj me të bindjen absolute që është absurde që Kosova të pengohet në këtë proces, ndërkohë që të gjithë së bashku në NATO jemi jo vetëm të vëmendshëm, po edhe të angazhuar në Kosovë aktualisht. Dhe kahja euroatlantike e Kosovës është jashtë çdo lloj diskutimi, ndërsa hezitimet për ta njohur Kosovën nga vendet e Bashkimit Evropian, nga vendet e NATO-s, janë jehon e një të shkuare që është gjithmonë më pak relevante në krahasim me të tashmen, që ka sjell kaq shumë sfida të reja dhe që kërkon shumë më tepër unitet dhe shumë më tepër vështrim strategjik. Ви благодарам за odgovorat. Четвъртата. Mirë, vjon ende kjo konferencë e përbashkët e kryeministrave të rajonit me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg. Do shfutemi për pak publicitet, rikthehemi sërish së bashku. Stoltenberg vjojnë gazetarët që drejtojnë edhe pyetje drejt tyre, ku fokusi është siguria në rajon. These formats are the right place to show the role of Montenegro. Atëherë, me sa duket ka një pyetje për kryeministrin e Malit të Zi. With our neighbors, and we should avail of that opportunity to create bridges in the region. Furthermore, insisted on the economy as a way of better connection for the countries to overcome certain heritage from this region that enable third parties to have greater participation in this region than they should. Well, we expect that the new government will continue to ensure that Montenegro continues to be an important and highly valued NATO ally. I had the honor and the privilege of welcoming Montenegro as a new member of the alliance a few years ago. It has been a great pleasure to work with Montenegro, and I look forward to working with the new government because Montenegro is a NATO ally in an important region for our alliance. Montenegro contributes
i NATO-s dhe ne kemi pasur vazhdimisht bashkëpunime bashkë. Unë kam parë punën e ushtarëve dhe profesionalizmin e tyre dhe jam impresionuar. Dhe besoj që do ketë përparim në të ardhmen se gjithashtu e vlerësoj që Malizi dëshiron të investoj vazhdimisht në mbrojtje dhe në siguri dhe gjithashtu sinqerisht Malizi ka një rol të rëndësishëm në vendet e Ballkanit Perëndimor. Dhe si që tha dhe kryeministri, çdo vend duhet të bëjë më të mirën për vendin e tij, por duhet të mbështesë edhe fshinjen dhe dialogjet difficult to see in Kosovo is also situatën e vështirë në Kosovë. Where Montenegro plays an important role, and I look forward to see continued efforts from Montenegro on exactly these efforts. Ku Malizi ka një rol të rëndësishëm. Thank you for your answers. This was the last question, and this is the end of the joint press conference. Thank you for your presence and attention. Përfundimi i konferencës së përbashkët. Mirë, ka dhe një përshëndetje dhe një takim mes liderëve të rajonit, sot të pranishëm pra kryeministri i Maqedonisë së Veriut, presidenti i Kroacisë, kryeministri i Malit të Zi, kryeministri i Slovenisë dhe kryeministri shqiptar i cili ndodhen sot në Shkup së bashku me liderë të tjerë në një takim të përbashkët me zotin Stoltenberg, ku patën edhe këtë konferencë e cila ndau kështu dhe opinione dhe përgjigjet e gazetarëve, e gjitha je dedikuar pra mbrojtjes së sigurisë së rajonit dhe kryesisht në fokus ishte pra situata dhe çështja e nxehtë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Mirë, zhvendosemi sërish me konferencën me gazetarët të Ish-kryeministrit Berisha. Ne vazhdojmë me parlament, vazhdojmë jashtë parlamenti në momentin që e konsiderojmë oportune për ne, jo kur donaj. Ne shohim se kemi një performancë të shkëlqyer në mosbindjen civile tonë në parlament. Po. Hyrin Guinness në Guinness për buxhetin e votuar në 4 minuta. As Kimion unë nuk ka bërë një akt të tillë. Jo, absolutisht. Kur? E bërë. Lexoni mediat. Nuk ka ngel media botërore që se ka shënuar 4 minutëshin. Vazhdojmë. Po durim. Ne nuk nasoset durimi. Në këtë betejë ne persistojmë. Ky është ligji ynë. Zoti Berisha, Osman Stafa, News 24. Ditën e nesërme, konferenca e kryetarëve pritet miratoj dhe kalendarin e punimeve deri në fund vit. Një nga pikat dhe një nga çështjet që pritet të miratohet dhe të votohet në Kuvendin e Shqipërisë është edhe çështja e migrantëve, pra marrëveshja e Italisë dhe Shqipërisë. Zoti Berisha, do e çoni këtë çështje në kushtetut, në gjykatën kushtetuese, sepse keni deklaruar që ka shkelje kushtetuese kjo çështje. Në një kohë kur keni thënë që protesta nuk jeni për protesta edhe pas komunikimit që keni pasur me zëvendës kryeministrin italian. Po, e drejt pyetja, Osman. Në mbledhjen e fundit grupi parlamentar ka bërë një diskutim relativisht të gjatë, por pa konkluzion për këtë çështje dhe u shty që diskutimi pikërisht për këtë çështje të dërgimit ose jo në gjykatë kushtetuese të vazhdojë në një mbledhje të veçantë. Do mlidhet grupi dhe do vendosim si të gjykohet më oportune, më përshtatshme. Juve vetë, zoti Berisha, jeni për ta dërguar apo jo? Unë nuk do prononcohem publikisht para vendimit të grupit, unë do ndjek diskutimet dhe do mbështes vendimin e grupit pas një lloj ekivoku. Faleminderit. Ju falenderoj. Vazhdojnë, seanca vazhdon me dokumenta nesër. Nesër në ora 1 mbledhja e grupit, seanca do jetë në 12.